Përshëndetje, unë jam Ron Vaso, jam 13 vjeç, jam kampion i turneut të parë të tekbollit këtu në Shqipëri. Ron Vaso është kampioni i parë shqiptar në disiplinën më të re sportive në vend, tekboll, mes futbollit dhe ping-pongut. Kjo lojë kërkon sportista aft e me një talent veçantë në lojën e topit me këmbë. E pikërisht në këtë ndërthurje disiplinash sportive, James Roanin, kampionin e ri me pasionin për sportet dhe talent në disa prej tyre. Edhe pse Roani këtë punën e talentit e mendon ndryshe. Si që shda e shkruja, 1% talent dhe 100% pun, por mami më thotë shpesh që po nuk patë talent nuk spikatë. Dhe prindrit e Roanit e kam pikasur vërtet herët dhuntin e ti të veçantë në lojën e topë. Mama ka thënë prindrit që kam qenë të mosh, kam goditur topin për herë të parë. Ato më vendosën topin dhe unë bëra 3 hapa mbrapa dhe më pas e godita. Prindrit e mi u çuditën, por më tepër u çudit babi, cili ka qenë i apasionuar pas futbollit, edhe vazhdon të jetë. Ai ka dashur që unë të rritesha dhe të bëhesha një futbollist dhe ja ka arritur qëllimin sepse edhe unë e kam pasion. A nuk u bë dhe ju kurioz të dini cilët janë prindrit e Roanit? Enada dhe Gerd Vasa. Mami ka dashur në fillim që unë të bësha balerin, por pastaj tha të zgjidhi vetë. Dhe Roani vendosi, pasi shoi kuriozitetin në disa sporte, u pozicionua në sportin e futbollit si fillim, e më pas në tekboll. Dhe sot ai mban mend mirë si u ndje herën e parë që shkeli barin e fushës së gjelbër. Hyn isha shumë mirë. Mbaj mend që u emocionova, edhe më hypi dhe më shumë dëshira për të vazhduar atë sport, edhe mendova do bëhem tash. Sot, a i ka edhe një model për të ndjekur në fushën e sportit. Cristiano Ronaldo. A i ka qenë një njeri i thjesht, e di dhe historinë e ti. Ka punuar ai shumë për të bërë ai që është sot. Dhe duhet të ndjek atë. Për një kampion është puna e fort, disiplina dhe sakrifica. Po, çfarë mendon sot babai i Roanit, balerini i dashur Gerd Vaso, që është edhe ndjekësi dhe tifozi, më besnik i kampionit ton të ri? Roani realisht fillimet e veta e ka nisur si balerin. E ka nisur si balerin thonza duke ardhur në punën tona, përditshme, vinte, imitonte, mundohet, këcente, po pam që Roani nuk është se kishte vesh muzike për të bërë një balerin shumë i mirë. Po më ka pasur mua në krah gjithmonë, unë jam një ndjekës si rregull të sporteve. Edhe normalisht i futbollit dhe i shumë sporteve tjera. Dhe ky gjithmonë pas me e ndiqte, shikonte dhe i pëlqente që ky të merri me sport. Edhe e shikoja gjithmonë që kishte nuhatje të mira me topin, me mënyrën se si loste. Dhe kështu tham që pse jo, le ta ndjeki këtë rrugë. Meqenëse Roani e ka qef, Roani u fut kësaj rruge dhe shqyqyr zotit deri tani është shumë i mbar, e ka me pasion, e dashuron këtë lloj sporti dhe përveç futbollit ai ushtrohet edhe me tekbollin, një sport tjetër shumë i bukur ku me këtë pjesë aktivizohem dhe unë. Thonë se heroi një fëmije është pikërisht babai i tij. Në këtë kuptim, Roanit i është plotësuar ëndra për të luajtur me kampionin e tij. Dhe ja si e vlerëson Vaso Junior, Vason e madh në tekboll. Po thamë të drejtën e shumë shumë i mirë, më rrëf gjithmonë. Babi e rrëf gjithmonë, e rrëf në ping pong, e rrëf në tekboll, e rrëf në futboll. Po kjo është i vogël, kjo është i vogël. Megjithëse unë përqesh gjatë neshës. Unë kam thënë gjithmonë ti edhe kur të bëhesh një futbollist i mirë që unë do jem në një moshë të madhe, prap do të rrap. Mami me Roanin është, po mami nuk para e ndjek Roanin, sepse ka shumë emocione, i trëmbet gjithmonë idesë, dëmtimeve dhe të këtyre. Ai që e ndjek jam unë, gjithmonë në sport, unë e shoqëroj çdo mbasdite, do të thon menaxheri kryesor i këtij lloji sporti jam unë. Do të thon çdo gjë që ky Roani do fitoj dhe kaloj tek unë. Pasionin për tekbollin dhe futbollin Roani nuk e ka zbuluar rastësisht, edhe pse vetëm 13 vjeç. A i ka eksploruar disa sporte të ndryshme dhe ka bërë një zgjedhje jo vetëm me zemër, por edhe me mendje. Ku kam qenë më i vogël, kam ndjekur shpesh ndeshje të ndryshme të sporteve të ndryshme si tenis, not, futboll,
Gara me motora dhe me makina dhe më ka hyrë për dëshira për t'i provuar dhe unë. Por për më tepër më hyrë për futbolin. E kam nisur me tenis. Kam pasur shumë qef Nadalin, i cili gjithmonë më impenjonte që unë të bëjsh një tenis sa më mirë, por nuk më zgjati shumë, të thënë drejtën. Pastaj fillova 2 vite notin, të cilin i cili më pëlqente për arsye sepse edhe kushëri im bënte po të njëjtin aktivitet. Por edhe ajo nuk zgjati shumë, të thënë drejtën. Pastaj fillova me futbollin dhe aty kuptova që kisha të dhëna shumë të mira dhe kështu vazhdova me të. Tek bolli, i cili ishte një sport tjetër, i cili kishte pak a shumë lidhje me topin, ishte një sport shumë i bukur, i cili më bëri shumë përshtypje dhe fillova të stërvitesha me të dhe kështu dola dhe kampion. Me kë e ndan më së shumti talenti i tek bollit, pasionin e tij për sportin? Endaj me shokët, endaj dhe me profesorin gjithashtu, por më shumë endaj me familjarët. Gjithmonë i them babit, i them për shembull nëse bëj ndonjë gabim ose bëj ndonjë gjë të saktë dhe pyes se si e bëra. Edhe gjithmonë përgjigjja e tij është, "Oj, mirë ose e keqe." Si disiplinare sportive, loja e tavolinës së harkuar nuk është shumë e njohur në vendin tonë. Disa nga rregullat bazë dhe mënyrës se si duhet luhet ky sport, na i prezanton kampioni i tij i ri. Sporti tek bolli është një sport i ri, i cili është krijuar para 6 vitesh. Ndërsa këtu në Shqipëri është krijuar para 2 vitesh. Është një sport i cili luhet dyshe ose katëshe. Disa prej rregullave të tij janë që nuk lejohet që të vendosim duart ose këmbët tek tavolina. Shërbimet duhet të bëhen 1 metër larg. Topi nuk duhet ta mbaj më shumë se 3 herë. Nëse unë dhe kundërshtari godasim topin tek cepi i tavolinës, atëherë pika përsëritet. Nëse ne kemi bërë vetëm 2 takime dhe topi goditet këtu dhe na vjen përsëri neve, ne na lejohet që ta kthejmë topin edhe një herë. Është me 3 sete. Nëse kundërshtari fiton 2 sete, seti 3 nuk ka nevojë të bëhet pastaj nëse unë nuk kam fituar as edhe një set. Ruani ka një bazë shumë të mirë si futbolist, por a është ky një kusht për të qenë edhe një lojtar i mirë tek bolli? Nuk ka rëndësi të jesh një futbollist i mirë, rëndësi ka të kesh një marrëdhënie të mirë me topin. Dhe megjithëse një lojë e thjeshtë dhe me pak rregulla, tek boll kontrollohet nga gjyqtarët e ndeshjes. Në sportin e tek bollit janë 2 gjyqtarë, një i cili vendos pikët dhe një tjetër i cili qëndron në këmbë dhe tregon se ku dhe kush ishte pikë ose na thot se kush duhet i bëj shërbimet tani dhe ai ndihmon edhe gjyqtarin tjetër i cili vendos pikët. Ky sport më pëlqen për arsye sepse mua më nevojitet shumë në sportin që më bëj. Më ndihmon të kem një përdorim të topit shumë të mirë. Godit dhe goditje po ashtu. Federata Shqiptare tek bollit tashmë është një realitet dhe kjo si rezultat i punës së kryetarit kësaj federate, zotit Ardian Cani, që kaq shumë e deshi dhe e solli në Shqipëri. Si njohës i mirë dhe menaxher talentesh në sport, ja çfarë thot ai për kampionin ton. Kjo nga që ka lidhje me futbollin, e do që gjumtin e fillimit, domethënë atë talentin e parë. Por le të themi zotësia e Romanit është ajo domethënë që duke qenë është organizator dhe ka një kontakt shumë mirë me topin, e bën atë domethënë që të jetë më i mirë për moshën e vet për momentin, pse mund të kemi më vonë edhe të tjerë, nuk i dihet. Por nga ana tjetër duhet të theksuar që ky sport si gjithë sportet e tjera do të ushtrohesh. Qoftë ushtrohesh për ditë, fillet perfeksionohesh edhe je mirë. Në 2018 unë kam bërë një prezantim në fan zonë në Shqipëri Skënderbej dhe aty pash një interes shumë të madh të rinisë dhe prandaj më sem një ide domon që të bëhet edhe një federatë domon sportive në fund me shumë peripeci sepse dihet domon si funksionojnë gjërat duke ne. I arritëm qëllimit të krijojmë federatën në vjet në Korrik dhe me shumë le të themi dëshirë bëmë një event në fund të dhjetorit që e quajtëm Youth Tournament, aty ku Rani doli kampion për moshën e tij. Po, a ka interes ky sport i ri në Shqipëri dhe përse kampioni ynë e sugjeron?
Po, po na bashkohen, jam me kënaqësi e them që jam më lart se dje është përfiluar një listë që do shkojë Federata Kombëtare e Tekbollit me 15 klube, të cilat kanë shfaqje dëshirën për të pasur tavolinën e tekbollit në ambientet e tyre. Dhe për këtu fillon pastaj një punë e madhe për organizimin e tyre dhe për mbajtjen e aktiviteteve. Pse është një sport i cili i bën shumë mirë të gjithëve? Është një sport i cili të vë në lëvizje të gjithë pjesët e trupit dhe mendoj që do të kënaqen. Dhe duke ardhur te sakrifica e sportistit për pasionin e tij, ajo që kuptuam nga takimet e njëpasnjëshme me Roanin është fakti se për të, sakrifica më e madhe është të qëndroj larg stërvitjes dhe lojës, por ka disa gjëra që do të donte t'i bënte si gjithë bashkëmoshatarët e ti. Unë zgjohem gjithmonë herët në mëngjes për të shkuar në shkollë dhe pastaj kam orarin për të bërë detyra. Patjetër që nëse nuk jam në mësime, nuk shkoj dot në sport. Bëj një pushim të shkurtër dhe më pas nisem për sport deri vonë dhe duhet të mbaj një regjim sa më të mirë. Dhe unë kështu privohem nga shumë dëshira fëminore. Të mos dalë më me shokët, të mos luaj më me telefon, me PlayStation, më është ndaluar të ha dhe ushqime jo të shëndetshme dhe të pi gjëra me gaz. Kur kam qenë më përpara i vogël, kam shkuar gjithmonë në shfaqjet e mamit dhe babi. Por tash që merrem me futboll, nuk kam filluar që mos i ndjek më shfaqjet e tyre dhe mendoj që janë ca sakrifica të vogla për sportin. Nëse nuk luam për të fituar, atëherë është e kotë të luash. Thon ata me një shpirt gare të ndezur. Po, si është sfida në sportin e tavolinës arkuar? Kur janë vetëm dy individ të vetëm në lojë, gara shumë interesante, por nëse janë katër, atë bëhet edhe më interesante për arsye sepse rregullat ndryshojnë paksa. Është më e shpejtë sepse se teke. Unë e përjetoj garën me shumë emocion dhe gjithmonë them që do fitoj. Ndeshja më e vështirë ka qenë në gjysmën finale, kundra shokut tim të ekipit, i cili ishte një kundërshtar shumë i fortë. E munda me vështirësi. Në garë nuk duhet pasur asnjëherë frikë nga kundërshtarët e fortë, sepse janë pikërisht ata që nxjerrin në pamë më të mirën tënde. Po në rastin konkret, ka qenë zotësi apo fat kjo fitore? Zotësi patjetër. Dhe cilat janë emocionet që shoqërojnë një përballje sfiduese? Cilat janë emocionet e fitores dhe të humbjes të një kampioni të vogël? A, vetëm në mosh? Më ndodhë shpesh që kur kam diçka që e dua në ndeshje, që dua ta fitoj ose me zi e pres që të vi ajo ditë, gjithmonë në një natë para e përjetoj shumë emocion dhe me zi më zëgjumi. Nga kjo ani kam gjarë shumë amit. Bëjnë gëzimet të ndryshme gjithmonë kur fitoj. Pas të fitoj, personi pa që le emërë është mami, sepse mami nuk më ndjek mua për arsye sepse mami ka shumë emocion dhe ka gjithmonë atë mendimi që bobo do vritet. Gjithmonë kur telefonoj mami në shumë, që më thëtë, si dole. Dhe gjithmonë i thëmë, o fituam ose humbim dhe kur humbim thëtë, s'kam mos mërzit, do fitosh herës tjetër. Nësa kur fitojmë thëtë, o drita si vetëmi. Kur mbas diçka shumë një ndeshje të rëndësishme ose ndonjë finale, pa ka ndodhur që edhe çaj. A ndodhur shpesh që kur kam humbur një ndeshje shumë të rëndësishme, më kam vetë gjithmonë mendja aty dhe gjithmonë kam dashur që kur të ndeshem edhe një herë do ta rikuperohet gabimet që kam bërë. Po, cila është metoda e Roanit për të evidentuar gabimet e bëra në një garë dhe për t'i korrigjuar ato në të ardhmen? Në dy ndeshje, babi ka xhiruar të gjithën dhe ma ka treguar në televizor dhe aty kam parë dhe gabimet dhe gjërat e duara që kam bërë. Në gjithmonë kur humbi tha vetes time që herës tjetër do bëj më të mirën, nuk do dërzohen dhe do t'i mund dhe duhet punoj sa më shumë. Nëse arrin ta ndërrosh, mund edhe ta realizosh.
thot një shprehje frymëzuese dhe Roani, ëndrat për pasionin e tij për sportet i ka të shumta. Unë kam dëshirë që në futboll dhe në tekboll të luaj në nivelet sa më të larta, të përfaqësoj kombëtarin shqiptare dhe në futboll të luaj me ekipin e zemrës time Realit.